prej pikave pse kemi ka ardhur deri te ai vendim është se janë marrë disa vendime që thashë ne domethën riedukimi, rishkollimi, vazhdimi i janë një nga ata titujt. Dua Lipa mund të bëhet miliardere pra aty më të mëdha. Po. Pasi që i ka ndarë rrugët me kompaninë menaxhuese dhe ka blerë të drejtat e saj për katalogun e këngëve që i ka pasur para këngës së re. Do më thonë, një mbot disa vendime me dashje, pa dashje, me djeni, pa djeni, të cilat... Pra nuk ju ka pëlqyër se si po zhvillon që, ra? Keni vendosur ti me një... Të duës. Dhe keni parë rrezik që mund të shkoj duke suar karjera, duke jo, marë vendime? Jo, suar karjera, po... Unë e mendoj që artistat në përgjithësi, jo vetëm Duas, jemi t'ju folë t'ashti vetëm për Duas, jemi t'ju folë për artistat e maj botnor, është, me të vërtet, është fështirë me spjegu sa shumë punojnë. Na e shohim atë pjesën, ose audienca e shohë atë pjesën e bukur të postimeve, të udhëtimeve, të pjesës së performancës, e tjere, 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 po me të vërtet është një punë bajagi e rëndë. Edhe unë e mendoj që kreativiteti i artistave duhet me ju taku artistave. Nuk duhet me ju taku negociatorit. Duhet me taku artistit. Ka shumë raste kur artisti merë mëse paku nga gjithë njerës që janë përshirë. Ka te për raste, po pëtëm këtu vjen që ajo pjesa e fatmirësis edhe rishkollimit edhe riedukimit edhe mënyrës... Fati i duhet që ka pasur babën që i ka ditur këtë gjera. Edhe ti ishe dosen dhe tush ka dole se diçka që tu sështë në regull. Nejse, me mendrimin e këtune sendeve, atëre unë kom pas një rri negocim 2 vjeqar deri të marja e të drejtave të... Pra 2 vjetë keni negociuar për tartë të ky hap. Dhe ju ka dalë mirë. Tashti dua është pronare e kreacioneve të veta, dhe më tonë është pronare e kangve të veta, është kronare... Sarë që i kthejnë albumet në top 10 që, atëherë sërisht tyrat më të mëla shkojnë të dua jo të... Të tjetë të jodë. Ajo është qëlimi që, dhe më tonë, të drejtat autoriale jo një shkollë në veti. O shumë fështirë me... Unë jo mundu këtu me indihmu shokut të në Florentit, Bosnjakut, i cili ka luftu 7-8 vjetë me mishe me shpirtë për me e njësa të rotën e të antijemave të royalties. Nasi edhe fatkecish pa sukses, se njerëzit nuk e kuptojnë që me punën tone nuk mundet dikush me kriju ose me fitu diçka pa shpërbly ty. Krejtor që aty do më tonë ajë cikli i copyright laws, copyright business, publishing, do më tonë... A do të arini një miliardshin? Kënë? Një miliardshin? Billion dollars, atë të tjarin? Unë nuk kam që e fort me folë për pare. Shtu që... Po mirë, e ka parashikuar se ashtu mund të bëtë. Shtu që a mund të ndohë? Gjithësësi. Gjithësësi me ndoni që mund të arijet 1 miliard që. Na të rukë, thuaj, jemi. Mirë, po a do të ketë edhe artistë të tjerë, cilë do t'i menagjoni tash përvojnë? Momentale kemi shumë me bo me duen. Unë e mendoj që pa marë parasysh krej këtë në statistikave cilat i përmende dhe i tash, unë e mendoj që na jam e diku në 25% në punës. Qa kam betur të arijet? A, dhe shumë sende qëra, ka darë ka dole. Cilat rekorde? Ka darë ka dole. Nuk jemi vetëm për përthyrje të rekordeve, nuk ka asë, është ka sende cilat mundë me normalisht, në qofse dua e shetë arsyshme që doj me punu një sen t'il, një asin, një diçka tjetër, një diçka tjetër. Po, muzika gjithmonë është fokus në fokus. Se i përmende më dhe filmat. Te kjo karjera filmike, si kanë filluar kjo pjesë, pra? Ajo ka qenë një asin, ka qenë ma shumë për jo hajgare, po ma shumë për knatësi, për një moment të dua edhe regjisorja e Barbit
edhe Margot Nifen, edhe Margot. Qëlimi i